Patriota. Kam janë izbë patriota, një farë shetsie, një farë heshtje, një farë pozicionimi, ripozicionimi i forcave të bardha, tyne tertave politike, e zakonisht kur ka heshtje këtu patriota, ju e dini si Bovakia. Në këtë farë venin tonë, të mire të kesë që është i kaplu me korupcione, me të natësia, të me varfnije, me njësimi probleme tjera, me greva, parë, sem, thet, tash, me të natëzezave, po vazhdo në lomi qenë teme dhe sët puna e drogës, edhe teksteve të drogës. Patriota, për një me, nashë shqiptartë, jena specie për studim. Jo për studim, po dhe për konzervim. Sinqerisht, du të me na rujtë, me na marë trunin tonë, me na studiu, me na mshesh, me bo vakia, me bo mnerë, me ndodhë, farë bomba atomikë në këtë venë. Në Australië, në Kanadë, ndo farë hamarë ashtë në dhëjë, se cila bim, se cila gjalesje, të në këtë dhene ka kanifor, kanifor, do mënë kanifar, embrione, më the, ta shirun, në rast të botë kja meti, a farë bomba atomike, qaj, që i pështon, a pet me bi. Në krejto situata, ne gjenë prapë situatën edhe kohën, më marë me punë në drogës, me punë në drogës, me ato, me më the, ta shto probleme tjera i kena ti kalu. Nevoja mu kalzu dikur që si, po getë, së mund është mjekët e shqiptarë, që shtu i në alinë po gëndë, atë në temelimin e mbrionit prej fillimit deri knena. Si del beba knena e njës me kajte, e ke po, edhe që më vetë të naltë. A, më nodë, më shidi kur si sështë. Po gëtë i shkone shrumim. Qa këtë kesë që patriota? Bili pësot e menojësha, bili dhe ragova, së mi të menejtë se poshtë që të plajmë të në onë, prej saboj, te i në këshonë, rago tanja, ragoj tjetri, rago kë, regoj, ragoj. Ta shpara me ndo patriota me bo me vazhdu, me si të farë ritmi, me si të farë trendi, abdim, që shpo shkojnë kongë, krejnë zisë ka rrët drogës, rrëthasoj, para me ndo një patriota, një ditë pas ditë, shku të shini, e në verë batloven, vlozrit goshi, këta vlozrit qetaj, një ka një oburi vejot me shiftelia aty të të knu për Marihonën. Dojla mbashë që me shetit, për shamëll, një të rëtrima me smokit, e me qinis pak se do trunit mi asqit. A, para me do. Unë të pame, të shkun të pame, të nejtë burra, me rabo, a o mërzit. Pishkofi disbre, vala dis, po, të shkanë shamë me bo, krejtë këna me dek, dhe me këpjo verit. Patriota, s'ka me zgatë ma shumë, s'ka të zgatë, më vesilojnë ajerë, s'na shqiptarë që shtu jena, e ke po, kur te komas një seni, dheri sa te bojnë abajat. Edhe na, po, s'mujna mu bo ma të meshëm. Qysh pashkon pazari, qashtu pëdush më përshtatë, se me bo me dalë, që ata të nga shqiptarët, me bo mësë me shku, qysh shkojnë, krejt rjedha ujtë, thojnë, delja që do të nga kupeja dhe me ke han ujkë, ose të shpallin për dalë, ose të shmendun, ose të abojnë krejt blokë, dush me shku në kom fërë krejt këty në zhvillimeve. Në krejt këtë farë ditet mirë, sëtë ka qenë edhe një lajmë i mirë, Majlinda në prunë një me dalë, bili po mdo këtë më spekonë që ke Majlinda asë qëtë s'na këshin hangër.
Sinqerisht po them, pa më lindën as çet sa kishin hanger. Tash po folën për futbollin për përfaqësuesin, pasi ta as çet sa kishin hanger. Në këtë kit lajm të mirë, është një lajm shumë shqetësues. Okej, shkojmë me kronikën, po përpara se me shkum po ma bëjmë dije se kemi një telefonat ka shumë serioze. Hajde pra, kush po na thret të burrë veç se ka nis tash edhe truni pak po ndlon. Jo, kjo vendore, nuk është ndonjë lidhje kështu si Amerikën të tash kjo vendore. A pesë numrin? Arbel, Marian. A pesë numrin, kush po thret? Aram, cilja, cilja se kjo është nervoz, cilja se është nervoz. Cilja ni? Mirëmbrëma, kryeministër. Mirëmbrëma, Fedan, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve. Faleminderit. Gjithë stafin qeveritar. Faleminderit shumë. 83 ministrat. Faleminderit. 255 amet ministrave. Shumë faleminderit. Koordinatorëve special. Një dashëm komplet. Po, 34 këshilltarëve juaj personal. Shumë faleminderit. 550 këshilltarëve të zamet ministrave. Përveç shumë jau përqejë dhe gjithë shëshilit. Personalisht, ka shumë. Më ne kom gjithë zyrtarëve të lartë të qeverisë. Shumë faleminderit. Zyrtarëve të lartë ministrisë. Faleminderit. Zyrtarëve të lartë zamet ministrive. Faleminderit shumë. Besoj se njoh krejt. Zyrtarëve të lartë kabineteve. Nuk e njoh krejt. Zyrtarëve të lartë të sekretarëve të ministrive. Tërveç se njoh krejt. Të gjithë zyrtarëve të lartë të fotokopjes. Të rrit nëra. Faleminderit. Zyrtarëve të lartë të mbikëqyrjes automjeteve në qeveri. Shumë faleminderit. Po ashtu edhe zyrtarëve të lartë për mbushje me benzinë dhe naftë të qeverisë. Faleminderit. Gjithashtu një përshëndetje veçantë për sekserat e qeverisë. Mos fal kështu fjalë. Po, kërkoj falje për ndërmjetësuesit e qeverisë. Faleminderit. Faleminderit. Një përshëndetje veçantë për përpiluesit e edhe mbikëqyrësit e tenderave. Ama kjo shkon e veçantë për të gjithë ata. Kuptohet. Faleminderit shumë. Edhe un kam respekt për ta maksimal. Edi. Përveç ngjinën, ngjinën. Edi, po po po. Po ja për ta e për kënë kryeministër. Përveç po. Ja për unë vetë për mi çef që edhe në të ardhmen në një fa, në një mesë, në një kush në një fa se jam një tender. Tender, po, sinqerisht. Përveç edhe kësha da është ma shumë dinër krejt, në shë kishë fa se jam një tender. Bilim me bolën një fëmi, bilim bashkë të menua me jam një tender. Pse më shmjallon? Sinqerisht, po. Ka të thyrsh për zdo dit as gatë jetën. Ti do me thonë mjallon fëmiston? Po, dhe po. Sa të vakshuzi jeti, qaj fëmi ku të rritet kur tender shfitan? Ba, eja, nuk ka pun vakshuzi, po. Menje, menje, o, kryeministër, menë s'po kom, o, kryeministër. Po më kruhet shumë. Mire, ki, kur menë zdo më mush? Po më kruhet, era njëna, erë njëna, se edhe në kisha kome të ndjera. Kruhet shumë. Sinqerisht, para me ndo si qoshën, sa ba, mja po djallit, o, qove, o, të ndjeri babës, para me ndo. Për një menë, ta ki zgo tjetër, ha. Ha, në pa e provu, po, me bo me provu të ndjerim, shpirti ki shua. Pasha veshën, droja me qu shpirti. Garan ma kështë bo këshiltar, Sabin këshiltar ma kështë bo, vesh për shkak të emri. Për veshë, për emën, vesh ta këshim lirëshu, ta kësha dekuru e krejt. Po dhe si emri vesh qanë kështu? Për veshë e meriton, bile kjo është ideje, jam jatë lutë në mëshe. Po po, ku martë ty të kësha bo këtërizim. Nëse do me përdor, do të me fosh autorizim, pime. Ja bre, për ta më stanim, me di si ma e pa autorizim, po të kësha bo ku martë, këmi njësër. Ku martë të nderit, a? Ku martë të nderit. Përveç me gjithë qef. Për na i dojnë kadria dhe këta, po dhe këta, dhe atyune, ka 5% vetë, përshin të nderit, ja kësha bërë. Ja, më përshin, këmë arlak, jo. Ja, tje dinë që shtu shkon të nderit, ashtë si në regull, se i noni vjetë hatri, me bo me një të, i nojnë kadria, i nojnë, fani më fatë mire, bezetje, i nojnë krejtë, kryeministër. Këtë dhe ka pak sa ty, ka 10%, 5%. Përbesh, fidan që të shështarëshyshme, në për më bëku marë, jam i gatshëm. E di, kryeministër. Nëse që jëmë ljohë, sotë e këmë fasë i ditë këgja t'lashme. Për s'kam t'i ti? Përvesh trimi e ka fasë ditë i indin. Hajde për hajde, në shkolla dhe një si vjetë. Falem nërsh, bashkë me t'juft. Për s'kam t'i ti? Përvesh fata, një farë, një këshilë, një arfeteja, një menema. Për s'ka, vesh kalzo i dhe, vesh kalzo qashtjen, ma bon, kalzo qashtjen, përvesh problemin çka është edhe one e plesnojm kështu kadal kadale bash na animon edhe popullin na mojë kë sot edin te fata trimin po e fata me shoshnit vetër me klikën e vet perfekt po përvesh ishit s'ka po do me të këshillu për ndërtesën e qeverisë edin po për greva për s'ka se pe disi tash jeni bllokuar pa buxhet pa jo përvesh për dokate qeverisë më shfrytzu domethënë po maksimum. Po, kësërë kryeministër? Me ditë për shka me shfrytzu. Qa ke bosë të ti të nditën? Kallë zikë dosit të? Përveç që jërëm kënë ditë e devolt. Po, mirë, me i vizitu pak. Po, ti i din raportet qëshënore. Po, e ti, normal, normal. Po, shto raportet qëshënore me devolt?
me të fortin krejt jenë dosta, dhe edhe i fortin e se nuk e din, bilik duan tje din që jetë dosta me të fortin. E vërtet, ma shë nëj trimin e konfash me një delegacion, po, ka ardhë, kemë vishedu për qashtit rënsishme. Qa pat aty, festu dit linjën, a? Po, po, përvesh, pa dhe qashtit rënsishme. Të të me ditë edhe fëmija për shamën për shumë baba në këtë ven. Përvesh, po, edhe babë më thirë, normal, këpto. Po, pra. Kështë që e fata me atë pjeshën e delegacionit ty, ne e të më kalu momentet mira. I pa me dhe fotografi, bilisë e rezia, po, që i pa me dhe fotografit. A pëshe, përvesh, e ndalë ishëm. Perfekt, perfekt. Krejt, më shtuni që shiku mu shkejt kërvetat, krejt më shtjen. Po, pra, me dit aty njerë që të përshamëll je kërministrë, që t'ja li o trimi e ka babën kërministrë, jesë u ta babat mësusa. Fajtash përvesh. Mirë e ke po, te ke funi... Që shë e vlerëson t'i këta? Mirë, shumë i mirë, për te ke funi... A këmë voni modifikim dhe të kësha i mi ty këtë tabu që... Duhet me posë shtu, për te ke funi... Të shemë dhe hashimi që ka pru kur dë vetin? Pa, hashimi e mandë vetin e për si bora bora... A i gjalli hashimi të rritë, i ka shijet pak ma... A vdena, e përshkëm brasë një një orë... E, të atmiti kanë shijet vish për kryeministri... O, po dhe, mirë e ke po kryeministri... Qitë kabinetin, salën, do me thonë katin, cëllin kat, jenë katin, aty qeverise, kësha bojë që shtu se ajke, po, kone fundit në Kosovë, ki problem, të këto objektet e lotrave, kur dëshme a festu djetinën, djallë duhet me shku 2 ditë për para, më lajmëru. Po. Qeverin, nalë, katin e qeverise, lëshëm për ditlindje, për ditlindje të fëmive. Katin e... Vin, po, po, pra, po. Edhe knasën fëmija, edhe kanë ven ku me lujt, përvesh, po, asë kanë kur të zonë. Bile ka marë të rejmi to, finë shët po. Knasë që lujtë në qitë fjeshen. Po, po, pra. Nxet, po. Nxet, po. Hapsim, po, bili aty 7 ditlindja në orarë, mund është mi ba. Pejt edhe në saba, ka 2 orë ditlindja, 8 sopa, mrena ditës, përse cilën ditlindje ka 200 euro, 30 dit i ka, mrena ditës i fiston ja 20 ditlindje, do më thonë, dikun ja, do më thonë, mujnë ja 200 euro, në dalim i spikati 3 me ditlindje të mive. A u të ka thonë, bro? Po, në dalim, kështu të sigur të ki. Po, drumin poshtë dhe këshumë lëmë për të pame. Para me ndo me dek, për të pame, me dek baba, me dek nana, kur të set afishën, njëftoj misët shokët dhe shamirët, së ndrë jetë maj dashur hynë, varrimi bëhet pas i shindis, a më tonë, ose pas meshës së djelën, e pamja do të matë në shesh. Mbranda së qeverisë, kjo është privilegjë, për shamë. Veshe krejt vinë, fame. Po, krejt vinë, së është privilegjë, për shamë, tje kalëzën, për kuja pritja, e pes far djelë që shlonë. Lesë që ja varrës e mire, gjitha to lullë, gjitha to sene, ka qyrë. Ja pritën famën qeveri. Po, për plus që ja pritën famën qeveri. E, këtu e kësha bo, për shamëll, 3 dit e pami atë në obo, këtu e kësha rrës kryeministër 3.000 euro ditën. Nëse do me prit pamën e babes në qeveri, në podrom. I kësha mdo pjesë, dhe të pamën. Pami kryo dhe këtora që në qenë me qëtata, me shene këtë. Ja, qelimet në datër komtarë. Në tatër? Pa, të shtatët, në tatër në kontarë aty si. Po mire, kja tje është konë gulashe, kreshkonë. Ja, ja, se li pa një batë aty mishmash, adin. E vërtejt, mi e në gulashe, ja, mishmash batë, ja. Po, me të aty, kryeministër, është konë top. Ku e konë ma herët ti? Në konë të ashtë kalzejnë. Katin e 4 të naltë. Po. Se dhe restoranët të burë mas pari, për shamëll, mas pari, po, ta shështë problem, mas pari dush me rezervu restoranin. Po. Ta një me zhjetë qikën, mu feju e mu martu. Në restoran me kësirë kërë është data e lije. Tek tani me dojnë me lypë nuse. 4 e 4 të këshë mbo, vesë për darsma. 4 e 5 përsyën e tia, se o bo problem. 4 e 5 përsyën e tia, e të arrosë në altë e këshë mbo për kanazeqe. Për të bëjbe, ma produktivi shkonë qeveria. Ska konferenca më rrenë, farë konferenca, konferencat në hotelet ashtë. Qa fa thojnë konferenca? Konferencat. Ku Milana dosta tonë, dosta të kryministrit e dosta të politikës që kanë botin. Që në shkallojmë kënaqëgjeshën e synetin për konferencë. Po dhe. Konferenca 5-6 minuta, synetin jashtë gotë. Ska kurzva ty pare për 6 minuta. Sa shenë produktive. Kryministrë mi ashti lopëci në total, do me thonë ja 3 milion euro në mujtë kishë mbalë. Cëta ashtu nga si shtetës po provojnë a kurzis. Tyrat, këtë tyrat, shtetit Kosovës jenë bazume në taksa. Ma të s'ka prezentari, s'ka kush farë zhërimi t'yra. S'ka produktivitet për momentit. S'ka produktivitet. Bili objektin e qeverisë për pami, kanazjesja, subitia. Jo, përvesh, veshë që shumë karan me nkejtje, që e kësha ashti në praktik prej filimit. Bili kryeministër ta shimë shumë zho për lypin legalizimin e drogës. Unë për thëmë me propozu me bo legalizimin e prostitucionit. Jo, për shemëll për të... Para me do, legalizimin e prostitucionit. Që me shfëgju qeverin për tu për... Ja, objektin e parlamentit, e ke posë shështaj. Përvesh, përvesh. Para me do t'i mihe karrikat të parlamentit ku vendit aty, mi nëzit shinat, ato shinat, ato hekrat. Para me do t'i shil... Kryeministër, po të bëjbe. Përshaveshën ma qitë... Mena pas vazhdu qështu, për 2 vjetë. Po.
që si këshu bo nivellizimin e paga këtus. 700 euro, 1200 euro, hajde pështu. Pasha veshën, ma qite, shumë e letër. Ma qite gazin me qëto shtyllat që the mi qitë në parlament. Po, dhe me... Pi parlamentin e i kompi deputet dhe t'ju shilën to. Po, po. Te rilindja këtu, ishtë rilindja të kjo objekti. Po. Këtu ka si, i këshu bo si Las Vegas, e ke pozit the i objekt, po. I madh, një 15 kat, 16 kat, kati para pe heksa, kati 2 trullet, me kati 3 poker, po. Kati 4 blackjack, kati 5 qibrit, zba milon qibrit të gjitë, e vërte, edhe pse shumica qibrit të gjive, shumica qibrit të gjive ta shimë bo pjesë politikës, po, i gjemë atë qibrit të gjive. E që aja që vëthu, ma shumë e komend që ato që vëthu në parlament, mi bo hekrat, dyshtu i la me hekrat ullë, që shumë së në vyjnë kështë ashtu. Së pa dhe si striptiz barët të na nuk po koshëm. Fash veshën, para më në t'ju s'jilë në e kush fejt deputet vë në ta e. Ja, ma, mësë më shtja njena, ti the, unë nuk foli. A, guzhej me folën. Ja, ti falsa dush, ti e pi për... Qa vëm shkon men? Pa, ti e krimis. Vëthëm bëne men, mi pa Abdulla Otin t'ju s'jilë. Pësa Abdulla, mësë ti përmen, jasë për bosh transparent. Pash veshën, bëne men. Jasë për bosh transparent. Kalaj me Abdulla, një kënë atë qafë profesorve turt. Pëse s'po thu për shamëll me pa... Dikon prej PDKS, dikon adink si Zizja Buba. Që shë fokallon? Pëse s'po du Zavit Halitin, për shamëll, hajtë. Po të krimi, nuk ka fer krimisër. Po që di... Kalaj me izën e Mavdullon, si turt. Po ta shë nuk e di që... Si turt e pjezet. Po që di a di musil, Gjaviti. I mësojnë a brej kriminisër, së problema të i mësojnë... Që mësohet, pëse jo? Ha? Që mësohet, pëse jo? Që kom kërkesa për istitor, për të jetë në shala, Talava ku me bo? Talava... Talava beshojnë gjyrë presidentit, ma mirë. Ja, bre, burë, se tani parame... Për veshën e presidentit. Ja, ma mani anë që shenja stashtë në sipa, ti jam prezidencë. Nuk pajtona. Nuk pajtona. Më shvëdo në govend komunal, kun... Jo. Para me ndajtë zjetë këtë dërtes, pasha familje, kërë ministri shumë të nasë pare. Një shumë su kësovën për para. Përvesh, vidan në dhoni kom do ide kogjab, që në të mira, kogjab produktive, që kishin mujtë me nashil të moneda. Po, ideja jo të e këgja fleksibile, këgja mirë, këgja kapshme, kështë që përvesh edhe në pajtona me praktiku. Do më thonë, jemë d'akord, konsideroj kriministër që... Vesh kur dalë me një vendim që do të shfallim në disa zonat, kësha i ndërteshe. Do më thonë, je okej. Përshmim që shpëmere, vesh për të këtime. Ski në bëjë kurzisë, une për Kosovën, une për qashtjen... Për qashtjen dhe ide... Po, të kuta, i ma shkamera, më thirë në telefonat. Ja, larga sa jetë, tu ka përzin, mos ma kishu e më në aty, mos më shtimi i probleme me kolikë një gazetar. Okej. Ja, numërin ta me din, kësirë mos nuk ka përzimin a i kompik t'yne. U bo, pe këshirë vjavoj edit. E, boni edit se nuk thrasë në përzisen. Ide të ke marë, thash, Kosovën dush me që u drejtë zhvillimit ekonomik. Kështë vetë edhe këna me që u drejtë zhvillimit. Edhe do stave sot që kemi po devolve javdojna. Po thu me vane shën. Pa, do mjë dhonë korporatav si premtojnë investime. Ska? Mere vesh edhe me ta. I kem raportet e mira vesh e krym a fatë qaktum. Po, kështë që shkane shën që zvatë. Po, pra, je d'akord, je i knast, kretu ki? Kështë qështë edhe shumë falim nërë shpiti, që ma këdon këtë ide, besho nuk më ka shkun men, që e kësha shtinë përdërim të i filimit. Perfekt. Po shkundit përvesh, besho shkundit. Kryministër, besoj që i knasë me këto ide të shumë. I knasë në i daldisën. Falimderit shumë, ke knasi më ju këshilu. Knasi e me për marin e kësha ide. Për qartjen, për Kosovën. Falimderit, e shmoj kontributin tonë, besha këti munderuar të kur të piqeverish. Falimderit shumë, falimderit shumë. Natën e mirë. Patriota, të problemet e zhvillimit ekonomik në Kosovë, bili thash të pjallon i propozim të këtilë kryministrit. I patrit rogat kryministri, u shumë kretin në ngrevë. Që shdojnë të na, një e zhjumë kurin, njësin të, që shukon, diska. Që shdojnë diska, një e zhjumë kurin, njësin të, nuk e, diska që nëse, mësë më kështë kuptoni, seriosisht, së pëmë kujtojtë. Sot ishqu edhe Zoti Veseli kështë njëtë me i ngrevurie. Zoti Veseli kështë vendosë me shqu ditën si kur zdojtë sytetari këti venit me 2,35 €. Po kërkon, qëka po kërkon Zoti Veseli, shkujmë të shumë kërnikën. Seansa nuk është e hapër, nuk mund të fletë askush, propozusi... Nuk e din të sa i bëj paga me leqëtëri. Jemi në fazën e hapjes. Me gjithat Kadri Veseli vendosi t'ja ulte vetës pagën për dy koeficiente. Shto përkthyer në shifra i bie që paga kryetarit të kuvendit të zvoglohet për rreth 500 euro. Zëvëndës shefi kabinetit të Veselit Avni Bytyqi, thot se krye parlamentari ka vendosur të bëj këtë veprim për të sillë një balancim mes pagave në sektorin publik.
Si pas bityqit kjo kërkes e Veselit ishte e domosdoshme. Krye parlamentare Veseli e ka po kërkesën e ti si një veprim të domosdoshme, për cilur një balans të duhur në sistemin e pagave. Ju e dini për shkak të natyres e shtetit tonë ose si është formuar, ne i kemi pas një disbalancim të malë në mes të pagave të ndryshëm të sektorëve të ndryshëm nga i publik, shërbyzve civil, mjekve, arsimtarve, sidomos klasës politike që janë botë të larta. Bytyqi theksoi se ky akt i Veselit nuk është i përvjedhur, ashtu siç ka deklaruar deputeti vetëvendosjes Valon Ramadani. Motei Bytyqi thotë se pikrisht ata që kanë akuzuar Veselin paguhen pa merit. Këto fjalë janë të pasinqerta dhe të pavërteta. Të pasinqerta për arsye se vijnë nga disa njerëz, cilët pothuajse që një vjet morën pagë nga kuvendi i Kosovës, ata për çfarë kanë bojkotuar punën e kuvendit. Ata e kanë bojkotu punën, për nuk kanë bojkotu me digjet. Ndërkohë zoglimi koeficienteve pritet të bëhet në mënyrë zinxhirore. Në anën tjetër, Ministri i Administratës Publike Mahir Akgjillar thotë se nuk bëhet fjalë për ulje ose ngritje të pagave. Sipas tij, do bëhet rregullimi prej ligjit. Kjo nuk mund të kuptohet si zvoglim ose si ritje, kjo do të jetë rregullimi çështjeve sipas procedurave parlamentare. Kurse deputeti LDK-s Arban Abrashi mendon se gjitha këto kërkesa për ndryshime të projekt ligjit sjellin reagime nga kategoritë të ndryshme. Nuk është punu shumë me krejt sektor. Të më thonë, ka qenë një urgjensë me bo një punë të madhe, edhe mende që është mirë që u ardhë ligje se është dashë më kry, sepse kanë qenë edhe egzistojnë mëzgabofsha qindra vendime qeveris edhe të agjensioneve ndryshme, qoftë pavarura, qoftë regulative, qoftë tjera që kanë prodhu vendime për rritje të pagave, shtesave, mëditjeve. Këtë kjo ka qenë një lëmë që madhe, është dashë më bo një legjë, mu sistemu krejt kjo. Ndërku antarët e Komisionit për Administratë Publike kanë njoftuar se në projekt leq nuk do ketë koeficiente më të larta se 10. E lidhëm drejt për drejt, fyshola, si shkarmenja, Zotit Veseli me marë farë iniciative me zvoglu rogën ose me mishku menja me hi grevurie. Ja, jenë lollë, sincerisht, edhe lita politike të na jenë lollë, dojnë me përjetu dhimët tona, problemet tona. E kemi lidhe tonë drejt për drejt të shefin e shefave, kënë tjetër përvej se Zotë i Veseli. Mirama shef. Mirama, da për shëndetje. Në sfarë muzike për të pras, besim, atë pret në e kush besione, po është familin. Jo, dërbis, po për këtë arë, si e shumë i veçan. Pa, i dhe s'bol ma zdorim, ke lonë në buridevit. Kush ma shumë sonet nuk të respektan. As nuk të respektoj ma shumë, as nuk tje papsi ma shumë, as nuk dojnë ma shumë, as nuk të respektoj ma shumë edhe mu më kelon ma s'kesti burin. Ma mirë, ma s'dore se paradore, unë nga me fritë shumë plak, kështu se so mirë. Paj, po breve, s'pak ma do një të shtime edhe mu më burin dhe, zi disi ush. Po ka njerë pejtë ashtë një, si do ashtë me shty shumë të rëdzaj. Po, hezbre s'ka lidhje, nisëm ti sa to vesh një më me mështy pak, të unë ka trifa ma, s'ka që më dzënë kërkush ma, Vespak, vuh! Po, vasi dhe së gjysë qelë që s'ka nevoj me të shty. Po, dhe po. Zoti Veseli, së nësot që kuptej fërtë shumë këto... Qashtit anglaseri. Këto qashtit me tërthora, zi. Anglaseri është taj që dhez, nëse se den, për dhe shifrem. Tash ma ke përzi jo burë, jo... Po, e pa dhe më për dhez, ne. Jo ishtë shiku dhe burë me këto... Jo, me këto... Me këto prapavija të juja, nuk më i kuptojnë, kom që e vesh drejt për drejt. Po djeri që në aeroplanin të adhezin në Anglaser. Qysh? Aeroplanin, e adhezin në Anglaser. A jenë sigur? Shumë i sigur. Yes, se ajna këtë fore. Yes, pa besaj. Ja, rrës, jam shumë i sigur. Edhe di shumë mirë, edhe që e flasë. Po në skema aeroplana, Zoti Veseli, ku me dhezat vjeron Anglaser? Kame pasë së shpejti. Pas pari ka marrë dhe nacian balanat për rush. Për vaditje të rushit, për stërvikje. Që soja këna njës na me këto balona me vaditje të rushit e me helikopterat policis. Ma me Zoti Veseli, ma mirë thuj, krejt kanë marë gradualisht. Krejt ka dalë, ka dalë. Vesh dhe dhe pas durimin. Zoti Veseli. Urdhe Zoti ju pulli. Për shka kini thirë, sfar mund t'ju ndimoj? Ma vërbis, t'ju dhe shmem një mu me dhe ashtë ndimon shumë. Hajde për ajna kofë, qatë mujë satë është për qartjen.
Ti do të më një mu, ti do të më japë një ide se që shumë një rama mirë bashkëndje me poplin edhe cilat iniciativa dhe të mi marë, apo me ndërmarë, që është dush, ti thomim, që me vasë mësi me bashkëndje edhe mund nivelizu me poplin. Me poplin. Unë i kom dy pytje, për me të një mu, me të një mu, me ndjenje, me prejka ta, dëna me të vetë pytje e parasht. Po. A dhe më lukë të nere? I përbes ka njerë, jo shumë shpesh, ka njerë kom dhimbje. Kryta dhe nere? Jo përbes, kur. A jetë nere në gjusë mujtë me 20 euro në kulet? Përbes, jo. Thonë drejten, edhe jo është një diqa se si jes. Me jetë edhe që e prana jam shumë real. Po, i di, a i ki tre kredita? Qa e në ta? Kredita, me marë bërës në bankë, për shumë i merë 1.000, i këthen 1.800. Jo, përvesën e nuk e se më paru atë njërë. Kështë që? A, po dhe po. A, ta kanë këput rrimen e ere? Kush vërë e ka këput rrimen? Për shumë, për mësë pages. Kush është ai që gudzan me ku ata? Ta që i vje me pagu rrimen. E ku ja këputin ta? Ku ata që se pagu në rrimen? Tipo, lypë ndjenë me poplën, në përzizhën pyjtën, në ti bëj pyjtjet, a ta kanë këput rrimen e ere? Përvesh qëto vjeti këmë bëha fidan, kur kush, as ma ka këput, as ja këmë këput. A të kamet në erkeri pari që istru 3 mujtit? Jo, përvesh, në asim një. Problem. A ke lyp buk në herë bërës, për shambull, mjela, ty buke, hasë. A i zotin arrujt, a i zotin arrujt, kur, në asim njërë, as njerë s'këm të në tu, me vani diqka, t'kjil. Së më vasë nevoj, këmë vasë buke në teme, thana erët. Va... Dojnë e këmë këmë këmë, dojnë e zemër. Problem, kryeministër. Ti, zoti Veseli. Problem. Ure tira me mja, pëjde, më së në tregu. Jo, jo, unë i dhe ty trosir sa dush, po, për me ndje këto, për me ndje këto, dush, djën do farë regula që du të mi ndje, për shumëll. Për ndje, unë e të vetë, a ke marë bërës dhe jo, atë ka me tjeri pari që sënë nërë, ka tre mujdit jo, atë ka në putë rrujme një jo, që dhe fundit, atë ka nërë nërë për mbarus të shpia për shkak telefonit që i ke marë kredit për mbarusi. Që e për mbarus? Që muziken e këna në shu, për me një kështu, për mbarusi është, kur se pagu në borësin e bankës, vjen për mbarusi për shamal, ta merë shpim, për 1.000 euro ta merë shpim, për 2.000 euro vjen ta merë kerën, për 3.000 euro vjen ta merë dhe melqin, veshkën, krej. Qavrë melqin, te e me marë dikur? Ta e mora si shamal, e mora si shamal. Ja, vërbe, si ta në dhe në drejtë, nuk ka që i këmë shiu dhe që këmë gallim nga për këto procese. A jo? Jo, përves. Po, dhe, zoti Veseli, problem është nuk... Pa, kina ide që atë me bo në pinë njësë, në me vazhdu dhe me bo si një farë solidarizimi me juve. Që e më të kalëzej, ne së të në caba si qosh, pa, i merë 5 vojë për zhitë, edhe i hanë gjysë buke një venë, tecë, 7 cabajtë, gjysë buke një venë. Pa. Pa, me hanë, e u kry. Nora 12, kod pa uzës, pa, deli hanë do syfte, jam ka 5 copa një e vërgjysë. Po. Që ka së mdoja, ta është drejtë që e dimi s'ka janë ato. Po. E hanë ndrejtë që ato, që shajnë anë klasa pëntore në gjysë buke. Po. Një venë, një pesë e sasi. Edhe ndarë, skropa, diska skropi. Jo, përves. E merë shamëll pak njëllë, ja që të pak djathë, ja thënë dy vo, edhe në vaj që ashtu e gjunë. Bisi gjunë që ashtu. Veq e gjunë. Po e gjunë që ashtu e lem ja 15 minuta gjysore, përzinë, se lem të kopë, edhe që të anë i bukë me ta, e në gjunë të nesën të janisë me dim të lukëti, janisë pak në bipesh, që është fazë e parë. Kur të kalysh këtë fazën e parë, thërëm të një mëjnë me pashtë ndje. Do të në qëtë në reglat kryesore, që është një për të majtë edhe me shku në vazë t'yne. 5 bukë nesra, 5 vo me në gjysë bukë e një venë, në reke a një 5, është asë i misat si qyftës që shesin këta ka një emre gjysë, në darë kësa si që ashtu i qëtë pak mjëllë, pak vo, pak djafë, vështë që unë në vajë, sa të gjysë litre vajë, edhe a një bukë një venë, janë njës nesrit me dim t'lukëthi, kadal kadare, tani, tushku, i përjetojnë atë gjitha. Përse ka me vazhdu tjetë në qavin e pare, ku mbo, të ndryshu edhe koeficientin e pages, e di, për me shku, bashkaresht, edhe me bashkëndje me juve. E di, edhe tjetër arroba me të vetë, atë karone herë me pritë në rënë të mjeku, me pritë në rënë me pagu ujnë,
Jo, edhe... rris, unë kara me manë shu, rrenin. A me prit jo? Jo, me prit. Jo, du mi përmu të si takto. Po, që e finë sinësirë. Du mi përmu, po, anë dhe kadal kadalit. Nisë jam istot pare në estra, tani folim, ta do dhe recetin e dytë edhe, te që tash një javë e përjetan. Që për shumë, që kjo është mund që atë thashu? Me se me vazhdu, gradalisht, ta. Po, kështu në fotografi doket shumë i, doket këtë që është mish. Po. Po, vesh, kështu të, kur ti janë kështu, kështu të një, zoti Beseli, po një zëtë e dinë që kanë, ma shumë, vesh në gjyës të mishit që kanë kuzit tjetër, s'kanë vesh janis, ma si të angësh, dysysh filan të fryf, të Dhe dhe prej njësë në mi bo në kreqë. Në sabat 5 vojnë, në gjithë buke, në pas që bo, pa për drejtë, edhe s'kro për bërë. Shumë falemderit. A bo mi në alzalin që edhe kamerë më mos muni kur zhoj. Po, nani se ka një përësi personale, t'lu në rezija mës njëtë. A njëna tani këthejmë na prapë jelëshojnë alzalin, visë nani janë alzalin. Po. A ju në regull? Ka dalë, visë të nalin. A e nalit? Po. U kry, a që pështinë me rëvetën. A mi ka flëkt? Tja e taj sësni, taj denam, re, ato, bëne, këto. Bra. Ma. Fëllamara, eqt. Ma. E ka di qenë ka thamë. A? Pse? Jënë disa qashtje që nuk jënë për opinionin, nuk jënë për publikun, kërkëj falje. Lidhëm i kemi drejt për drejt problematikun. Kënë tjetër, përvesë profesorin. Prof, po, i kemi liderin opozitës, njëri matë fortin, Isa Mustafën. Profesor, Mirë Roma finan për shëndetje. Që shëngojmë guapë, se misa mëzike. Edhe një arezija, edhe një asingua në kërmi zotë. Po, më shani që kom kosa të ushë. Apo të besen, apo kisje diçka pak ma... Nëse bën diçka pak ma ritmike. Ma, jo. Nëse diçka ma me thonë, diçka që më të ivanë, ma trishtunëse, po. Rezija, ju kësha lutë pak diçka dëmonë ma të rëzikshme. Po, përmise, ti diçka edhe vetë për i natyri jo mi rëzikshme. Edi. Kështë që pëse jo? Edi, që bështit e bojnë agati, tani improvizojnë adhe njerë. Pa ma shani nga kemi sa dushrin. E improvizojnë adhe njerë. Hesha problem. Kur tjeni gati? Hajde. Vidën tonë të drejtë për drejtë i kemi shefin e shefave. Vazhdo njerë zia, më spanali aty me njerë. Së spëdem tani, vazhdo një. E kemi profesorën profesorve. Akademikun akademikve. Shefin opozitës, njerën së të arëzën qeverin vis pak me dasht, njerën së të arëzën presidentin pak me bomi, vis pak me shkumenja, kënë tjetër përvej se zotin Mustafa, a, pilqej. Parim dire shumë fitan, vështë që më kje emocionu. Edhe muzika nivel? Shërë gjeshtë muzika nivel, edhe gjeshtë ka qenë nivel. Je i knasë një krejt për prezentimin me singullet me... Ne që kam ujtë edhe ma mirë, po ka nevoj për përmishime, po gradualisht kënë ty. Vez me anis me ta shuna i konga si tu prej, tu griju burti, ti zgon në kong me shiftelia burti. Kush vesh kën gon kong me shiftelia? A i ka di qenë të fol? Pa, s'pa besaj, valaj. A i din ti qa kom gunë në gjatë kohës t'luftes? Qa ke bon kohës t'luftes? Po në rëndë shumë sërë që ka përfundu beteja, une e ku morë shiftelina e kena knu. Cëllat beteja, për i një? Beteja t'luftaroke me bejgjutje? Ma, s'm shali talovar rezija. Qa ka bu Thu ishte ti Marionit me bu marrë dy vesh në tuk t'i shesh. Se kjo Arbeni është... Po edhe Arbenin edhe ato vrej shpesh, po peshpore shjap. Kjo Marioni, kjo kështash e ka njës tua. Qështë do këtë mu po, apo vesh me di? Kjo pak është asin, kështu ka marrë. Qështë do këtë mu po? Ma më së fëllë se katolik është anë i thujnë për shkelje. Ja shkoha kur fajnë, vesh për dhe qështë do këtë mu po? Si dra, se gotë. A është i gotë? Po, po. Ma shta një që e komi shkurtu, po. Ngëm. Po që unë të ngëj ty. E të ngëm mu. Hajt, urna. Pse the që unë të ngëj muzikë folklorike? Po, ju kini shie, ngëm shamëllë për deri Saramushi, po thotë ngëj jazz, ngëj Beethovenin, po, sigurisht që unë menu si mundi me ngu fara lektro,
far haun citron, far abin. Po më nejë si që shkojnë që tja për para. Përbeshe, kjo kretë me ndimi t'i gabun. Ti po shnjështë janë i frustrum. Jo, një frustrum, për s'jë mirë, diska mi lukë, vëllaj. Edhe po shnjështë që për të shënë me interferu në ato shijet e mija. Po shona? Po, po, për gjithë shkjo është interferim. Larga soj, zoti Mustafa. Unë e treguva që edhe gjatë për imun s'kun kam qenë vinë e portë frontit. E di, na ke po që sarë për këtë punë. Po ti e di që unë gjatë ku më dëgju muzikë folklorike, kësha jo mu ka nevojit me motivu. E di, tu ka dorë me të motivu. Atë ku më tregu që alo këmë dhimë të noza, se vija por e frontit për shkatrej ke filar. Po, shkatran, e di. Për beshme, adhe alo së di një, ti e divi që akum jetë me bojtë armatit. Zoti Mustafa, kalë zi du si tënë, shka, ku muj me dhonë kontributin tem, ka shi? Ti, kontributin tem, ka shi, mi e mund është vesh me dhonë të mdimu marë në qeveri. Marë në qeveri? Po, përbesh. Kjo ka me qendima ma dhe kontë dhe ma nevëshme që më nevëjitet për momentin. Hajde, për, anga, e bojna planin strategik me dhu qeveri. Po, në qatë plan strategik, mos ma përgjit dikën tjetër. Ani, që shpebojmë, hajde, që ush me dhu? Bëm beshe, s'din kush për qatë plan veshoneti. Veshoneti, që unë e ty bëta dhëmë drejt për drejt, u burë dhe. Do me thonë që shë kërkush tjetër në gjoni. Po, që shpebojmë, a me dhu? Vesh një mundësi. Unë e për të vesh ty që shpebojmë, a me dhu. Që? Po. Arsimtarët kanë hinë grevë. Po. Mjekët kanë hinë grevë. Po. Ishtë dosh, mishti në grevë edhe berberat. Po. Në grevë. Edhe minaturë, diska. Gëm. Ma rëndësishmja, mishti në grevë janë dy barsit fetare. Mishti barsis islame edhe ti për zhvis. Një mujtit nësë mishti kërkanë më dhejë. Desë, kush desë, që ashtu milon. Po. Që ashtu e vetë mja formë për momentin. Po. E vetë mja formë për mërëzu qeverinë që kjo është. Po të jende që më ndohë të pashinte, do me thonë, në kjo punë këtë viju në masnej në qeveri. Po, tani masit dhe është e na... Gradualisht filloj me rikëthy gjendë normalitet. Po, i këthejmë na këthejmë normalitet. Po, njëherë, për me mërëzu e vetë mja formë është kjo. Edo në beshen që kome nga shku morë. A, po të pëlqen si ide? Po, më pëlqen, nuk una me thonë që është për më pëlqen. Po, ti du të mendru pak që shto karshime e. Qa mendru, qa me bo? Po, qashen. Qusasin atë. Se për shembull po mjap më pak minutazh në emision. Jo, s'është e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Jo, s'është e vërtetë. Ja ti më shembull, mos është e vërtetë kur unë di që është e vërtetë. Zoti Mustafa, nëse unë ta vash qasin në emision, për shembull, çu shavo kryeministri, se na jena institucionalista. Po jena le të këna. Na jena institucionalista, ne respektojmë institucionin. Po çu po ti mund do të më respektoj, më shumë. Po respektoj se të kam dosit kam kryetar parti sekret, po duhet më janë vonë minutazh për shembull, kryeministri, kryeministër. E çu s'po dje morë ti më manashkalu mu për kadrin. Po kadria është, po kadria shefave... Po sa do me thonë që shef, te ke funit a e më dhune shefi dikuj. Po ti e shef, po shefi shefave i bjen këtë rast të kadria. Pa e nuk o shefi jemi. Kadri! Që kështu i thonë fidan, po, muzika folklorike. Po se mështë te me tjerë se ta shë edhe në gjumë, po, ja e pasër muzikë folklorike. Edhe pa parruga edhe në gjumë, kur po jem në gjumë, nasi ondrat këqia. E për shka për të kadri! Vish kur për shduku në ato. E për shka për të mi tjerë kadri, për shka. Po jo, vish për thu, vish për thu. Ti e di që unë kom respekt maksimal për kadri. E di, kërë që shë nevoja mi tjerë. E di, zoti Mustafa. Na mundë me bisedu që jetë edhe pa tjerë kadri. E di, zoti Mustafa. Po. Edhe e din që shkom qef me mjep që shindjen frikesh. E di, zoti Mustafa. Edhe që kom respekt për ty. Go. Po. Po dhe ka nevoj tash përveç punës drogës, po kena problem me mbipesh. A ki far ideje për dietë, në dietë. One me përdur dieta? Jo, jo, një dhomë, mi propozu njerëzve, si shkencëtar, si akademik, si profesor, si njëri shkollum, qysh me upë kilat, se shumë problem me punën me qashtin e mbipeshës. Jo, përbjesh, kjo shumë e thjeshtë. Qysh? Vesh me njek fitneshin? Jo, fitnesh. A, pa lidhe, jo, me sfarë, 2 vjetë shkollas, 2 kilat si upa. Po që për shemull dietë? Hajde. Dietë? Po sfarë, po të zime burë, qysh? Bërënësime ku në dietë? Ane, po qysh me bo dietën? Po që e për shumë me ongër vesh njerë njitë. Qa me ongër? Qa të kish? Me ongër mu fry, vesh njëherë. E ma shenë kreditën mu mos me ongër. Ja, sështë. Në ta mort mene, ta shenë ta mort, mështë ta mort. A ki naj dietë matë mirë o burdhe? Bire ka vallit. Naj dietë matë mirë, zoti Mustafa. A ki ti ide matë mirë? Ja, ne nuk kam në tek, nuk kam për të vetë, bëdham. Po ti ku me posë, e ka shë qysh e bo si thes i boksit. Ani, hajtë që për të vetë për majesil. A di shkash majesili? Qa majesili? Qa në shenë me huna? Zoti Mustafa, e kështu mënuar me si kasë ma mirë, së dhe ashtu në jakë njësë... Po të janë deshte me të regu që amë, unë e pytje që ashtu, nëse di që a, din të që a. Ma e shiri të kruje të koma, të kruje të dora, dojnë... Po të kruje të kruje. Kjo shumë e thjeshtë, që edhe që të kruje, du të mi kruje. Tjetër? E kruje. Ja, zoti Mustafa, apela me mirë, me si kasë se... Okej, nuk... Që rëfitan të jetin shumë në shakon problem. Nuk kjo dhem veshi, s'ka du t'me bo? Me parecite popullore veshi, kur dhem veshi. A, shikrejt shqiptor të është t'in qilësin.
Jo Sjelcin, jo Sjelcin, me si ti s'kan vesh për metanol, dhim të në veshit. Po i përbesh fidan mune nuk kom pas një herë dhim të veshit, që rezisht. Mira më shku të doktori, mu kontrolu, nuk e besoj që... A, se këtu për vitri. A, pishe posh beshen. Hajde posh familjen për minatit, komandanta. Se ke pa i ramushi, serti, si që... A, e moj Kosova, moj Bukurush. Hajde, kënu e një kontë patriotiko në të në Sivtelia. Për i nati, komandon të avë burrëvevë, cek e po këta përshqitën trima që dhe mek me dokonë me Sivilia, me bam, hajde ja krisëm në e të njërë, hajde, që dhe pja krisëm? Hajde kreshtat e Kosovës. Ja nuk e di këto. Po ne e di që se din ti. Ja nuk e di këto. Po ne po thome di dhe që se din ti, e tu mor vesh o kungull. A e din hajrë din pashën? Po mërë po që se di. Hajde krisëja. Që stash veshën mja krisën e ti? Ja bashk, une për ma zbek vokalat. Për i nëti të komandonë. Që janisim bashkë mirë, që janisim... Hajde bashkë, hajde. Hajde. Një. Nalë muzikën rëzija, se na përknojnë a erdin poshën. Hajde. Krisja. Hajde din posha, o po i bjeno radi, i ke zhvalo që banjo, këto malje të di. I bre zhvalo që banjo, këto malje të di. Këto momente, ti shkota të bankoshe, këna këshinera, këshba, vazhdo. Rezia, ja, lemnani. Pasha po dojmë me të sabotu pëdojnë. O mi kësjetën shkoja u ha. E di, po pëdojmë me të sabotu. Knisja ti, këna profesor Mustanin ti. Që, këna ti. A ta bojnë muziken mi gojtë. Që ka bojnë që shta, po të me knu dhe ti. Po, hajtë që në që muziken. Që në muziken. Po që fa muziken, bre, pas që këna ti knonë. Që në muziken mi gojtë. Na na ni, na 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 A mi pëj fillimit krejt kongësa? Da, shpi pëj fillimit të burë, hajde ti imitojnë a komandanta të burë dhe. Ti a them vit partë rondit, komandant Isa dhe komandant Fidani. Bëni gati arët aty, zavendësana, hajde, a pja njësëm bashkë? Po mërja njësëm. Hajde. Hajre, din posha, o po i bjeno radi, i kes jalo që bono, to madje te di. I brez valo që banjo, to madhe të di brez. Madhe të di brez, o mërë të kalo, aja hajre din pashën, e ka gjithë o bedjo. Gam, s'ta shkujnë të sejnë për nema. Aja hajre din pashën, e ka gjithë o bedjo. Gam, profesor. Pashën bedjo, ja mërë. Kaje e te moshe te di brez e kan lidhoni be Kese mode te di brez e kan lidhoni be se Profesor! Prof! Kan o di dhe besho o kan lidh te i ta A ne tur kod di brez Kadrim! Asa, lebur... Shumë fidan, besha ke knu shumë mirë ke knu. Lebur edhe... Goja të këmë fidan. Falmir shumë. Shumë ke knu mirë fidan. Lebur, lebur, është familjë. Falem diri shumë, e që kona i dosëm, firë një t'ju këtë i dosëm. Masë mështë me i italjone... Vesh tash me këtë i dosëm... Me nëzirë albumin e babëzgjushit e të babës rënë kështu, aldin. Mo... Tkujna. Letash, me shkas, profesor. Ja përbjesh që... Le, profesor, le, profesor. Që për ti për më thumu le, e unë e vidim kur dënë të ja? Le, profesor. Qërë përbjesh, një me di shka pirej, sënë të koke di shka zëmë, to kam duket. Po me mlukti, profesor, më sëmë në vështë. Që, atë komën e faj ty që të mlukti? Kreti një faj. Profesor, pelojme si kasë. Mojnë menë që infuzion kime morë sënëte. Mojnë menë që... A di që ki me morë? Ja geniz me para... Vishpare me që shpëm vjen lezhet për ty, ty po, ty t'asht i kanilën, këto para me na. E zotit vratë. Ty t'asht pu venin. Zotit vratë. Ty t'a palë pukët, ty t'a krejtë gjokin. E më tërkonin rratë nesta, son të tënë e nesta të ty. Vishpare me na poshë bishën. Ta nëzit dhimta e luktit e homoroideve, të në vzezave, kryjtet, veshit, të dhomit. Para me na, e ki këni falë gjithë punë e se dridhe, shë tinti. Ma më sëmëna ma shumë, ma të vrof mërmëri ma dhrof. E, zëti molli, sa vjeti ki? Së të kalëzhej. 33 i ki? Jo. Po, 34 i ki? Jo. Po i ki? Djali rio mëne. Lija ojtë ka me tra. Ty fruthi. Krejt ki mu bo pushë, thashe shkime mujtë me dalë, as para kamera shkime mujtë me dalë.
A di që kanë me trofë fjakt. Krejt, tu që mi të trofë. A pishe ku të ka shku vija. Rizia, jo a pishe vija ku të ka shku e vija fjakve. Vija fjakve, më shëndratim. Vija fjakve, vija fjakve, a pishe ku të ka shku. Krejt fjak kanë me trofë. Notri mirë. Shkoj marketing, themi mësafi në studio. Ja me Melon, ti në sabak, shto janë isë në emë. Janë isë në emë edhe juve. Jemi këtu në studio me Safirin Përsonte. Safirin Përsonte kemi deputetin nga Nisma Hazi Shalin. Mirëmbrëma, zoti Shalin, mirë se erdhni në emision. Mirëmbrëma, Fidan. Kohën e luftës pe përsëritit në kohën na qytetar të kuzatet shumë mal, fjala para kohën vetëm ajni mirë, ajni numër. Ta shkrit komandantat, kush po vjen me Safir pi thëm, ajni mirë, a keni ftesë? E ftesa go fjalën për zgjatën speciale. Nisi me birrë, a dino kolla që shpi bin gazetar, po të veti drejt për drejt. Hazi, a ka lëviz ndaj sa alkon postieri anaj far telefonat, a keni ftesa jo? Fitan, ata të cëtë e kanë bo gjykatën speciale, e kanë bo për UÇK-n. Edhe gjithë ushtarët e UÇK-s, gjithë komandantët janë në shënjestër të cëtë gjykatën, sepse për ta është bë. E ata të cëtë e kanë votu këtë gjykatë, ata është mirë t'i pysë, zë gjëherë që vinë këtu, a realizut ato për cëtë këni votuar, për cëtë jeni angazhur në atë ku që ta kalë një gjykatën speciale, jo, ushtarët. Komandant tjetë të cëtë kanë qenë kënë në kësoj. Po, pikrështë, për me realizu këtë gjykatë, nuk kanë shefi politik i UÇK-s? Në tash nuk po i me anë, se aty ka pas shefi politik, e ka pas edhe shumë shefa tjere, shumë komandantat tjetë të cëtë kanë angazhu. Jënë angazhu në atë ditë që t'i sigurojnë votët dhe të votohet gjykata speciale. Edhe aja është ekskluzivisht për UÇK-n. A i përzizhni? Ushtarës që ishim të arët Kosovës, ju ata, ju a i gjadat mishi, po ushtarët vërtit të që kësë,
mund ta presin çdo ditë ftesën. Flitet që ndikon një dia ndikon nisim ftesa syenor për pjesën e dytë raundin e dytë të gjykatës, edhe flitet që secili subjekt politik i din parafërsisht për njerëz të vet. Ju ka ardhur nisma socialdemokratë në ftesë? Ne nuk zbesoj që din as subjektet politike, as avokatët që të bëjnë në gjej gjdo njët, as kush nuk dinë sepse individualisht, në qëse vinë individualisht, nuk vinë në përmes subjektet politike, apo dhe këmë poj, vjen individualisht e thirin gjdo njërë. Dikush prej komandantën së dhjëm tha, vënim po e pëtim s'ka. Se që, unë për veti... A i shkonë u që këj rajshë ma... Jo, i shkonë u që këj për nime. Kështë që edhe marë një ftesë i përzizni, nuk i bëni bështë. Nuk i, se tash... Edhe pse deri më tani përves një rast të tjertë ju kam përzizë përzizë bështë. Nuk kanë qka ikin as një ështëtarë i ështëtë më tërë atë Kosovës. Do më tha, nuk është e vërtet që ta shmo subjektet politike din saksisht për njerës të vetë? Nuk e besoj, dhe besoj 100% që nuk e din as një subjekt politik se kush është brenda. Deri tash në zoni ku keni vepru ju dhe Zoti Limaj, ju kanë ardhë ftesë ështëtarëve të zonës të ujë? Po, disa pjestarë, disa ështëtarë i kanë thirë, i në intervistu, i në këthy, nuk ka zhë trej, nuk... Vetëm jenë fëtu në cilësime dëshmitarit apo të dyshuarit? Ata jenë fëtu me telefon edhe s'kanë ditë për çka i kanë thirë, por jenë intervistuar. Nuk i kanë të regunë cilësines të qafit jenë intervistu? Asë gjë tjetër. Zotë Shkalla, po këthejme të komision të një keni uvesh, që është themelu prej kuvendit komisioni për hetimin e dëpërtimin e të qytetarëve të tërës në Kosovë. Këtu ga një metë i Musliu dhe të tjerë rezultarë për dëkës kanë thonë që kjoj komision tashmë ka dështu. Nuk ju erë razot i thasë që me raportu, një raporti që ka përderdun, cila është e vërtet e këti komisionit. A ko pra pavi politika dhe ka gjithë për dëkë e razot i thasë që në dështimin e këti komisionit? Une, besi që komisioni ka bo një punë, jash zakonisht mirë, i ka intervistuar gotë të gjithë akterët. Përvesë presidentit. Dhe institucionë të cënë janë marë me dëpërtimin e këtyre 60 asve të është, e ka kry punën e vetë me intervista me gjitha, në fund mbetët të përfundohet raporti, i që du të jetë një, i kompletuar një raport, të votohet në komision dhe të dërgohet në seancë, po përshka këtë kohës, sepse regulore nuk e lejon kohën të cënë, na përca këtë regulore, nuk e kemi, ma në kohës nuk kemi mujta përfundohet për të raport, dhe raporti është i gaqëm, vetëm tash që kryesia kuvendit duhet në ajepe dhe një avë për dy avë që ta përfundojmë raportin dhe të ja dërgojmë sa unës përndryshe. Nuk ka mandat tashti pa në apravu kërësia. Tashtë sa mandat? Tashtë më jeni pa mandat? Tashtë, komisioni ka kry punë, vetëm në duhet për apravim raportin në komision. Presidenti nuk ka përtoj? Presidenti nuk ka raportu dhe kam betët dhe që s'ka raportu, betët në të ajë. Në qovë se i vazhdojt mandati, kini drejtë më bëthjire policisë, të drejtat që i keni pasi komision me pru prezidenti me raportu? Ne nuk mund ta, ne nuk kemi gjukat. Po, fështë keni pas të drejt. Po, pas regulore, së keni pas drejt. Ja. Kështu kanë deklaru, si për ato si nuk vinë keni drejt, mi ju drejtu. Une nuk e kom pa në asë një në të regulore që kanë drejt. Po, ganimeti mësiu për më përmison për tëtë, unë s'kam thonë që ka dështu se s'ka ardë presidenti. Edhe kërësia nuk mundet me dhonë mandat për seansa. Po thotë mënë që s'kini seansa, du më thonë s'kini mandat më. Seansa, po kryesia vendos në seansa votën që të nejopë, apo s'nejopë. Po tash kini mandat ju, kini a kini mandat në suat raport. Tash një, kryetari këti komisionit, që është nështru se detyre i bjenë... Ja, kryetari komisionit Gjeras Festa, kërkon nga kryesia që në mena një seansës nejipët një mandat, ose në që ose nuk në ipët mandat... A kryesia du të me dojnë dhe njëherë në votim, ku vetë? Po, edhe herë du të me dojnë. Du të me dojnë në votim. Sepse nëjë mandatën e kemi nga seanca parlamentare. Që në që ose nuk votot? Që ose nuk votot, dështën, mbetët aty ku ka mbetë. Edhe i desnona, me që ka së përfundon këtë kjo punë, që i dëpërtimi, këtë në shkelim kushtet të usës që në bo? Me që ka së përfundon. Që ose, si unë përthëm, si komision, ne kemi kry punën tonë. Na ka mbetë vetëm raporti. Po ju si komision, a keni mandat me kërku mandat nga kuvendi? Për vete, për këtë komision? Po, në njëherë kemi kërku, ta shurës hera a dytë. Si komision? Po, si komision. A mundet me pas prapavi politike? Në qovë se nuk kalon, a mundet me pas disponim? Këtu të këne gjithë shka mundet me pas, të gjithë elementet, ose segmentet që do të kërkohen,
po thënë që e politika është përzi. Ndërsa edhe këtu përzi e politika, Fidan. Unë e di që është konfidenciali kjo raport, po sigurisht që kam më bu publik në momentin kur dërzohet në kuvende, edhe kam më debatu për ta. Në basë të i raportit që keni dhere me tani, këtëri ku keni arrit, sa keni arrit me zbulu, ku është fillimi, ku është njerës që ka autorizu gjithor drejt këto shkelje kushtetuese që ka ndodha ditë me gjashtë, me kindapimin e gjashtë qytetarëve turqë. Fidan, mirë është nga me prit raportin, ka më zhvillu një debat në parlament, edhe atëherë dalin publike të gjithat e këti e institucionet të urën ka shi dëpërtimit të gjashtë deputetëve. Ta është të diskutojnë, më duket që po e shkelje rregulluar në kuvend, kështu që s'po e shkelim këtë. Edhe ashtu vënë është na me shkel në ora një mëjtë. Jo, mësanim për ata për vanë, është emisioni i shikum për ata mësanim. Po, nuk kemi drejtë, sepse një pjesë e mollë intervista u kanë qenë me dyrët mbyllura, shumë segment që s'kemi të drejtë. A keni arritë më zbëllu diçka? Oke, s'pëllu i pjamen, a keni arritë më zbëllu diçka? Po, diçka ka, Fidan. Ka diçka, kime në gjuhë dhe ti. A ka, a o zbarra, po djetë kush, bilit pakten? Ka diçka. Ka diçka? Diçka ka. E qka mbetet me e pas, qka ka? A mundet më dridhë skena politike me këtë raport? Ja, nuk. Jo, skena politike, po... A mundet të shku dikur shumë shpe? Ashtë... Se kanë shku, disa ministra kanë shku për shka këtë punë. Cëllë kanë deklaru edhe për para që kanë pas ditë DNI për këtë armabeti. Edhe formë në njërën që shka shku. Po, dhe qka delë. Ta shë qëfa veprime marën të një lider tonë, u dhesit e shtetit, më barët pritët shqyqojmë. A ka dështu mrena dhe mrena komisionit, a kanë tentu, a keni tentu, do me thonë, dhesë komisionit, me tentu me bo politike këtë komision. Tu e pasë, po bona me drepe, tu e pasë që limin me gjithë qysh, me zhjetë qysh që ka qeni implikun prezidentit fasi. Së ashtu në fillim, kër është njësë kjo. Së në adim, kanë deklaru kështu, edhe lidert pozitar dhe opozitar, që bene apë ju shkanë që prezidentit fasi ka kështu në punë. E keni politizu mrena komisionit, si u test komisionit? Ja, një nuk kam unë edhe hecë komisionit, jemi vetëm antarë këti komisionit të hetimur, por unë nuk kam parë që është mundu di shka të politizohet të kushi, po vetëm të hetohet me dëvërtetëse. A jenë respektu regullat e debatimit tyra, jo, kaqë. A jenë thyrë regullat? A ditë hierarkia forma që shkarë deri sëto? Po, aja forma zërtare dihet, sakt. Dihet sakt? Po, dihet. A është i përzim prezidenti? A është i përzim prezidenti? Po, ta shumë në nuk jam zanën si prezidenti. Po, jo, po, jo zanën si prezidenti. Po, flasë si pjesë e këti komisioni e timor. Nuk e di. Veç po parla, mëroni si diçka kemi me ndëzhu. Diçka ka, atë... A ka më zbarë, pakten, a ka më zbarë forma hierarkike që shkarë. Pa tjetër. Keni arrit më zbarë. Pa tjetër. Se kërkush për këti komisioni nuk ka folë të më ndere këtani. Ja, është ashtu, jënë të kryu në regla si komisionet... Po, për detaj, po, dhe më thonë, më interesëm e ditë, a keni arrit më zbarë në këtë komision, autoritetin e cili e ka njës, e ka menazhu, e ka zhvillu dhe forum që shka shumë... Unë mendoj që antarë të komisionet e kanë kryer një punë një zakonisht mirë, dihet sakt kush e ka njës dhe kush e ka përfundu, edhe ku e atët metat, ku e shkel, gjitha elementet dhe të shifën në raport kur t'i dërzohet saonsë dhe në saonsë dhe debatohen kati të gjitha të gjetërët. Tash, konsiderani që është kryu me qëkas me këtë raport, apo të konsiderani që duhet mjë dhonë halon mandat këti komisionit? Po, i duhet edhe një ditë dy mandat për ta përfunduar, për ta dërzohet raportin në saonsë, në që se raportin nuk dërzohet në saonsë dhe nuk votohet nga saonsë, atëherë kjo është kështë gjëhesh nuk është bërë. Kur do të mu inicu kjo raport, dhe mon në për seansë, me dërgu në fillim të seansës, a u dashtë në fillim, a për tashtë, në aspektin regulores, se tashtë ka zonat që thonjë ka dështu, së më në të masë më prezentu raporti, se nuk është bërë në fillim, nuk është kërku një seansë. Kjo se është ke funi vitit, edhe në moment që ke funi vitit, nuk patë edhe apë ko kur të kërkohet një afatë, sepse ishtë përfundimi i vitit 2018. Ta shkoj interpretimi që nuk keni të drejtë si komision me kërku, me bo kërkes për me bo prezentimin e raportit. Po, dikush... Se nuk e keni inicu në fillim? Ndo shta ka inicu kryetari, nuk e di, nuk jam i sigur se ta nishin festat e fund vitit dhe në mund, enda nuk e kam takuar Gjelalin që të diskutoj për këtë qështë, sepse është detyre kryetarit, apo e nën kryetarve që të fillojnë minerë iniciativet për të kërkuar edhe një kohë. Edhe një kohë, për tash spedia ka të drejtë, tash maskalimit mandatit të një të barabartë, si kur me njështë 20 deputetit e tjerë, nuk keni do me thonë një pozicion ose pozitin që i këni pasë në komision. Sakt, po besej që do gjithë në rrugë.
për të përfunduar këtë çështje, sepse duhet përfunduar. Duhet me përfunduar këtë çështje. Duhet përfunduar. A mundet me prish fund dikujt na? A mundet me pas interesim rreth subjekte politike mos përfunduar këtë çështje edhe pse? Përveç çdo punë që hetohet diku i prish fund. Edhe për çata është krijuar ky komision. Ku na kemi prish fund ky raport? Ku na kemi prish fund, a? Po ke. Unë po insistoj sot jashtë bibiera nila, era nila e vila. Ky raport më shumë po i prish fund vendit ton, sepse vendi un njihet si vend që ndoshta i ka shkel drejtat e njeriu. Edhe më shumë se pse në vendi askush tjetër, sepse individi është individ. Unë prapë thon, e di se është domethënë është konfidencial deri në momentin kur prezantohet, prapë insistoj. Njerëz që janë detyruar me dhënë ndërheqje, a janë të përfshim, a janë fajtor këta, apo fajtori është të e majtë pozitin ala? A janë dënu njerës që bashkë me rëmë thonë nuk kanë asë një pjesë gjinojnë këtë punë, ju ka ardhë urni me bo, e kanë respektu i hierarkinë dhe kanë marrë vendim? Po, tash në urnat e jashtë leqëm në kjetë të urnat dhe të zbatajsh. Në që se kanë marrë urnat jashtë leqëm, dhe aje ka zbatu një urnë të jashtë leqëm, edhe aje duhet tjetë përgjigje, po mbetët shifët. Do me thonë tash të drejti, nuk e keni drejtë si komision me kërku mandat, do të mësu dikush tjetër, do të mësu dikush prej opozitës me kërku vazhdimin e këti komisionit. Pa kërku e jep mandat, prasë të në kërku mandat. Me një seancë, dhe besej që ka hapësirë që të kërkohet, pa marë pas që shkur dhe qofte kërkon opozita, ose ata të cete ka një inicu në atë ko, Lidha Demokratike e Kosovë që ka inicu për krejimin e këti komisionit, do shë aprape kërkon Lidha Demokratike për vazhdimin e mandatit këti komisionit. Më në kjo jetë krejtë me një situatë krejtë ndryshë, po me zilat të anë një raporti kemi. Edhe për cëmë për konsiderojnë që kanë medal, kam më zbulu faktikisht urdhën dhanë si krejtë i skenari. Ne, materialet i kemi në parlamentin, me në zyret parlamentit, të gjitha materialet të cilat i kemi, nga institucionet të urnë, deklaratat e gjitha tyret të cilat kanë, nga polici ma e thjeshtë, deri taj ma e larti, nga aeroportet, nga Ministria Infrastrukturës, nga ministrat në të kujnë larguar, që gjitha intervistat i kemi, jënë në zyre vetë në presin vazhdimin e mandatit i komisionit edhe që ta profundojnë punën. Për ndryshe, ato jesin që të në arhivat. Jesin arhiv? Ato jesin. Gjitha i pompozitet, gjitha ato fjallë, bilë generali pa të deklaru që në solë se nuk jenë presidenti ka me ngrejë dhe zhagë me pru aty. Po, nuk ndodhi. Ja, zhagë. Po, një farë formit që të pa të konë? Ja, nuk e dija pa thutia, ka thonaj. Unë e jëmë, po më dohet që e ka thonë Zotis Fesla. Nuk për thonë, unë e jëmë i sigur që e ka thonë Zotis Fesla. Zhagë. Zhagë e rame pru. Pse nuk jërë presidenti? A konzitronin që i ka dështu? Nështë të ka prita, pa shkëmë më bërra. E, po tash, me ditë. Presidenti thonë si sfarë është edhe prej. Po, e di si ka shumë deklarat të bëgë e ronë. Edhe ka shumë bombastike edhe fillimi këti komisioni. Se krejt kanë thonë edhe liderët pozitar, një pjesë edhe pozitar, që në këtë punë kagisht fashin fashi. Edhe pa ta akuzu drejt për drejt njeri. Përsa da po thëmë, pak të në këtu zbulot, pëse nuk jërë presidenti fashi? Si antarit i komisioni ta kina i narracion, pëse nuk jërë presidenti në raport? Nuk është artë, ashtë kërëministri ka qenë, kanë qenë ministrat, me kërëministri një arzakon një shkemi kaluar mija dhe ka thonë të vërtetën, pëse s'ka arë presidenti, mirë është me thirën president dhe me vetë presidenti, pëse s'ki shku? Pëse s'ka arë dhe në di që s'ka arë? E pëse s'ka arë nuk e di? Raporti është miratu mërën antarët komisionit? Jo, ende nuk është... Asë mërën antarët komisionit? Ja, ja. Ata shush më bedi, nuk kini mo mandat? Ende nuk e kemi të kompletuar për të votuar. Vetëm e kemi një grumbull dokumentash. Po ju tash që nuk kini mandat, kush ka më mbledha ti me votu ato, se me bom mbledha ti dokumentash? E, tash ndash parlamenti e Republikës Kosovës, e thretë, e mandatar edhe për një avë këtë komision, edhe mërën 2-3 dite përfëndohet punë. Përfëndohet. Për ndryshe, jetë aty ku është. A du të më metë aty? A konzidrën që të më metë? A është një interes të Kosovës? Ja, se është një punë jashtë zakonisht e mirë, që është mundur me qenë edhe shamboj, që institucionet tjera, institucionet në rastët të njëjta, si të veprohet. Nuk është kja vetëm të zbulohet, a ka bërë dikush, po kja është një loj edukimi e institucionet në ka shi urdrave të këshia po të mirë. Mirë. Pse s'ju erdhët presidenti? A keni farë qëndrimi që se nuk jërë presidenti në raport? Nuk ishë qena ditë i disponur, më do këtë ka qenë në Bruxelles, në besedime. Po ju keni poftes prej fillimit, ju keni prit një javë, herë një javë. Shumë ka pas punë me besedime me Serbinë, s'ka mujtë më arfi danë. Po thoni si kjo nga arkesë, po thoni nga arkesë, po jo për diska tjetër. A dëni me besu kështu? Po tashti, mos i pojësi së ndjo, e vonë për arsituaj, po më duna me arsitu. Po e di si nuk besoni, si është kjo puna e bisedimi me Serbinë, se s'ka arkesë.
ai nuk Washington nuk kanë, po në Washington nuk kanë, nuk ka si. E di që dikon po, dikon në Kosovë nuk ka qenë, po arsye pse s'ka ardhur nuk e di. Për një herë e di që nuk ka qenë në Kosovë, po ka pas edhe një për zëdët, prap nuk ka, nuk prap s'ka qenë, edhe më kemi e kemi lodhë, nuk e kemi iftuar, sepse nuk ishte në Kosovë. Nuk ishte në Kosovë. Zotë Shkuala, po këthejemi pak të qeveria. Tashmo e kemi një situatë sfarë e kemi. E kemi një greve, e kemi një qeverinë që përbala pasuot në zikë të probleme, e kemi edhe taksën. Edhe këtu po akuzohet presidenti Thasi që po do me minu qeverinë në nëzimin e kësaj qeverie. Bilin LDK-ja deklaroj që ju kam pas ofertë drejtë presidenti nga PDK-ja, ftes nda e LDK-s që mu bo bashkë me ta dhe mu hek juve edhe akëm prej qeverie. Tash nuk e di kush e ka deklaruar nga kryetari i LDK-s, zoti Lutfi Aziri, ka konfirmuar Azi Shuala, Jos Osmani thot par prom të unë në emision thot kom dëgjuar që është flit një gjë e tillë edhe në rana partiz. Unë besoj që me pas bë ftesë për LDK-ja LDK-s, LDK-ja çdo herë ka pranuar ftesat e PDK-s edhe sot qeverinë e kishëm ndërzuar edhe kishëm prej. Jo, jo prezidenti më besu më përpara PDK-s këtë rast se sa LDK-s. Jo, jo, nuk më besoj as një anë, s'ka nevojë ti besoj sepse kam subjektin tëm. Subjektin e ju. Po çdo herë ku i ka bë ftesë. Po për partner për partner të ju këta, i keni partner. Çdo herë ku i ka bë ftesë PDK-ja LDK-s, LDK-ja ju ka përgjigj PDK-s. Edhe këtë radhë, nëse me të vërtetë më pas bë ftesë PDK-ja LDK-s, sot nuk është qeveria. Tash e tash na po flasim këtu për pra atë stilin tënë që fikit gazetarisë. Po, pedi, zotë Shuala, këta deklarojnë, le dëkëja përfojnë që i kënemi pas të tesë. Mundën me e bon edhe këtë punë, sepse edhe Isa Mustafa, sëtë bile pashë një postim më duke për taksë, edhe presidenti atje në atë konferenci ku ke në Zvicëra, ku ke për zhvillim ekonomik, edhe aj e bërë një të në cenë kërkoj që truën misia, e për trujtër misia duhet larguat taksë, a unë mendoj që të gjitha këto që kërkohen, të gjitha ta të kërkohen largimin e taksës, pa kërkuar asgjë nga Serbia, pa akurzuar asgjë me kërgjë Serbien, qovë ndërkomtar, qovë vendorë, mendoj që ta njëzën të krisën. Jënë të krisën. Dhe që unë i krisën edhe presidentin. Kush të qovë? Edhe Zotin Mustafa. Ja, ja, kush të qovë? Jënë disa vele, kur bashkësia ndërkomtare, kur bashkësia ndërkombëtare i kërkoj Serbisë një diçka të bëjë për Kosovën. E dim çka kemi pas ne nga Serbia. Qysh nga pas tufta. Asnjë marrëveshje. Vishini bindur se me palut LDK-n PDK-ja ai kishi pas prish sot koalicionin. Jo, unë nuk jam i bindur që e ka lutur apo s'e ka lutur. Po, thash çdo herë që e ka bë. E ka kërku diçka, ja kanë realizuar. Këtë radhë, nëse ti ke kërku PDK-ja LDK-s, ose LDK-ja PDK-s, unë besoj që ishin e kishin gjetur atë kompromisin, ishin marrë vesh. Era mirë nuk pidhem. Vetëm në zgjedhje këto dyja kanë atëfar luftën. Po mbrana koalicionit po shohim se është edhe zoti Veseli, i cili po thotë se nuk guxojmë mu prish me mista ndërkombëtar. Përveç se pozicionum nisma dha AK-ja për mos me largu taksën, pa marrë parasysh sugjerimet ose ultimatumin që ka ardhur prej Shtetit Bashkuar të Amerikës. Unë te tash nga zoti Veseli s'kam parë një kërkesë tillë për largimin e taksës. Fot nuk po, thot për largim taksës, po për rujtjen e misis. Duhet mi rujt të misit. Për rujtjen e maksimumin i faktorëve. Edhe nisma edhe alianca janë për rujtjen e misis, edhe me SBA-n edhe me BB-n. Por nuk janë për largimin e taksës në këtë formë. Pa për rujtjen e misis edhe po thonë si nuk levizni nga, nduan nuk jeni për me largu taksën, nduan pa marrë parasysh ultimatumin që ka marrë Shtetet Bashkuara të Amerikës për këtë çështje, se kërkesën e tyre që me u largu taksa. Ne nuk kemi parë një ultimatum, ne kemi parë një kërkesë miqësore, por një ultimatum për të larguar taksën, nuk kemi pa. Një ftesë miqësore e cila pikushton kryeministrit me refuzim të vizës. Aja dhe në ta, qeveria Republikës Kosovë ka marrë vendim të konvertuar të gjitha subjektet politike që janë në koalicion. Dhe qeveria du të hekë, jo, tash t'ja lënë barën kryeministit, apo ministit Shala, se këta kanë bërë, këta du të me hekë, ja, qeveria Republikës Kosovës. Aty ka deputet. Edhe pse kemi pas bajrektarizma mrena partnerëve të koalicionit, që kushe vendosi taksin, deri momentin kur në erdhë vretja për Shtetet Bashkuara të Amerikës, që meti vetëm zoti Aradinaj. Se deri atë dit, edhe nisma, edhe PDK-ja, edhe AK-ja, se cila ka luftu për bajraktarizm, se kush është i datori dhe ajë që ka marrë taksë. Qaj që e mbrojnë në stash taksë. Deri kërën puna me majtë fakturë. Kërën puna të faktura, do të ditë nuk mujtë mizje. Cili ta mbrojnë taksën, qaj edhe ka vënu në tashtë.
Zoti Aradina i tha, deklaroj se jo mi gatë shumë, tha më për para me dhe ndërhesje, sa me nga ngu taksën. A i një gatë shumë dhe ju sinis, më për para me dojnë prej qeverisës, sa me ndryshu taksën. Ne, kretoj Lima, ka thonë, e mbështesim Zotin Aradine, këtë qështje. Ta shënë që fëse Zotin Aradine është i gatë që më ndërhesje, edhe ne jemi të gatë që më shku në zgjedhje. Pse ju? Për shak taksës. Ne jemi në mbështetje të kryeministit, sepse kemi kryeministë. Të gjithë votues të nismës se kanë votu Ramush Haradinën për kryeministër. Edhe ne i respektojmë votat e votuesve tanë dhe të gjithë atyre qytetarëve që kanë votuar Ramush Haradinën për kryeministër. Qofse ai është e arsyeshme që të jep dorëheqje për taksën, edhe ne jemi të gatshëm të shkojmë në zgjedhje pa problem. Zoti Çola, po kthehemi pak prapë te situata mbrana qeverisë. Kemi një situatë grevave, tash është akoma me greva, greva në sindikatë, në arsimin, greva në shëndetësi, greva ndaj greva ndaj. Thatë po lina prapë te LDK-ja. Të njëjtën situatë kemi pas edhe në kohën kur qeverisë Zoti Mustafa, pak para mocionit cilë të pat nisma, u balla fasoj ke i shreti me zhitë të greva. Pak ka pjodok, pak situatë e njëjtë edhe juve partnerë, këtë rast AK-së edhe nisme, sikur në këtërës juve nisme, situatë pak e njëjtë, sikur me LDK-në. Po diçka do të më bëj sebeb për po cilë sebebi tash na sebebi po po unë e shoh si shqetësuese duhet mirë më seriozisht kjo kërkesat e sindikatës të arsimtarëve dhe duhet të zbashkohet në këtë rast edhe ministri Bytyçi edhe qeveria vetë kryeministja të gjithë duhet të ulën së bashku me së bashku dhe ta gjojnë zgjidhje sepse fëmijët ton në këtë rast janë duke u dëmtuar jo as bashku e as qeveria. Edhe në kërkojnë nga institucionet të ura që të ullën, kofë nevoja, një ditë, dy ditë, ose ti mbyllëm krejtë me një dhëmë, dhe gjërë në zgjidhje, të rinë zbashko, kjo qështë dë zgjidhje. Sepse fëmit po pësujnë jo këta. Po të ishtë një shkush tjetër, ose vetë qeveria, nuk do të kështë agale. Zotë Shuala, deputet të caktum të AK-së kanë shku dhe ma felë, kanë përmena dhe emra, të thonë, të aludu që prezidenti thasi që ndronë mas kësaj greve. Kushdo qoftë. Ka gjithë presidenti Thasi në këtë grem, këtë sabotim. Kushdo qoftë. Të mësimit të saj qeverie. Kushdo qoftë që qëndron. Në çështë me të vërtetë qëndron në dorë politike të zbashku. Për të çeruar sapat me dikun tjetër e ka gabim. A ka nevojë arsimtarët tonë ka nevojë për të barazuar në vend sepse edhe unë ndëgjova atë tha nuk kem duke kërkuar rritjen e pagës, po jem duke kërkuar koeficientin për koeficient për ngritur të arsimtarët edhe unë jam pro gjithë arsimtarëve në këtë rast. Sepse me të vërtet, tash me ligjin e ri, shifët aty që me të vërtet një shofer ka rrugën 5-600 euro, kurse një mësës i cili përgatit gjeneratat e arshme tjetë nën një shofer i një ministit apo një zarës ministit, edhe unë nuk jam dhe kartë. Po, a mundi me shku me konstatu si mundet me qenë ashtë aprikrish presidenti Thasi, që ashtë të shpëllojnë deputetet e AK-s? Së po du me të shti i luga me ashimin, po... Sonte koke... Jo, lana... Sonte koke disponume... Jo, sërëzorë disponimi, po dëmonë, për deri sa ta po thojnë, mundet me sëndru presidenti Thasi, unë po insistoj me marë sëndrim edhe nga njësma. Shumë fakturë këni bonë, zëti Thasi. Gjithë shka që ka ndohë, zëti Thasi, nuk urmë... Në edhim që është fakturë kërësori s'kenës politika, e boni koalicionin, i boni bashkët, gjithë dhe në edhim që është i pa diskutu shumë fësia e presidenti Thasi. Epse e po këni këtë dëshirë të ashtu? Jo, s'pe kemi këtë dëshirë, po kjo është realiteti asë, në disi pajtorë, si njeri maj fësirë shumë në këtë dhe nërë prezidenti Thasi. Ba, jo, president. Dejtori maj madhë, në apelsej asë në apelsej. Pa, pa, president është. President edhe për te i presidenti. Pa, pa, edhe pajtorë edhe këtu me ty që është president. A për te i presidenti zdi që ka kone. President i juj, se dhe të vendohet se edhe LDK-ja nuk e një. Ja, është edhe juj i president. Po, po, vështë LDK-ja, jo, i të zëdhune, njën si president. Po, i subjektet politike LDK-ja edhe vendohet se a nuk e njën si president. Jo, aja është ma shumë president i LDK-ja se sa imi. LDK-ja ka votu, aja ma shumë president i tyre se sa imi. Unë e se kam votu. Po, vështë ju a botë komisionin tash, a botë komisionin për bisedime. Aja është president i vendit. Ta është deshëm, po s'deshëm, dikush në nakojti, apo s'në nakojti, a është bo me votat e parlamentit Kosovës. Qysh po thëmë, ta është gjukata speciale, është gjukata e vendore, sepse e ka votu parlamentit Kosovës. Po ma, po së shakë më votu, në së këmë votu, po du të është të njësë të këtë apo fëtitë të du të mjë përgjigjë. Edhe kjo, është president i vendit. I yti jemi, gjëve tjene. Po, jemi dhe yti, po, jo i lëtë kësë vetë vendohë. Ma shumë është i lëtë kësë sa jemi. Pse? Pse ata e kanë bo.
Po ta kam më vetë. Ata me votën e votuesve të LDK-s, deputetët e LDK-s e kanë votuar dhe ka zgjedh presidentin e thotë tash ja po shin hare tash mos kokotin. Atëherë do të më mendu për tash. Po po ves tashmë manierin ka bën kanë janë në qendrimin politik LDK e ka dhënë arsimet e veta, edhe nuk e ka votuar se LDK ja presidentin Fasi. Ne dim thyrët e mbajs kanë çemran LDK-s. Bili tash disa individë. Ata janë disa individë ana LDK-s. Disa deputetë, deputetët më votuan nuk e kanë votuar. As zoti më tha se as zoti Mustafa në atë kohë si kryeministër. Po e vërtet është. Po tash LDK-ja dhe partitë opozitare të tjera po ju akuzojnë po thonë se jeni bo mosh dhe jeni bo patirice presidentit tash që në projektin e tipën ndarë të Kosovës. Po ju ka mbet më hak LDK se s'ka mbet të ketë mandat po dalicë tjetër. Jo, ajo ka ofertën LDK-ja. Tash më dishola LDK-ja ka ofertën edhe vetëm do. Sa bil LDK-ja ka ofertën çel për këtë punë. Nuk është se jesh në biçeveris, po LDK-ja pilut. Ma ke, u sigaz dorë kemi informata, ne dimë ofertat që ju kanë dhënë. Allah fidan ti e di se koja. Çka ole razi? Si të bu? Unë më gatë besoj ti që ti pëdet. Po e dini edhe ju e dini. Mon, për deri sa publikisht e thot njëri për një kryetar të LDK-s, në kryetar të LDK-s zoti Gaziri, jemi të primë për me besu. Që kemi një ofertë të tillë. A zoti Nazi shpesh e akuzoheshin LDK-ja që është pjesë e shikut. Po besoj, këto janë këto. Asunës, po besoj, po. Është në kryetar. Po ti sjell me votat e LDK-s. Brana LDK-s e ke bëthir kadria që vjen më neher. Po, është na i individet që po, na i dim në kontë si mëna subjekte. Unë pyet vetë këto. Po i thojnë se kështu edhe mu do kështu dia ditë kur e pa zotin Limaj edhe zotin Ahmetis me sa vëmendje e kështu shë presidentin Fasi me bllok edhe me kimik kanë dorë. Boni për tipin e zotit Shuala, seriozisht. Po se në diçka s'ka se ka bëu kës ka s'ka shkruar arsimin për shumë ta dish. Ta se dish më apo shuin direktiva edhe fjalët e presidentit apo nuk e di. Vizione. Nuk e di se nuk jam na në atë ekip që e ka zgjedhur qeveria dhe tash nuk në punë të tjerëve nuk më mi, po një e di që zotë Lima ka marrë me përkushtim këtë punë edhe besoj që ato të cilën nuk kanë bënë përpara dy qeverit, zotë Lima ka me bënë këtë kohë. Jo që do të zgjidhë ose do të mirë të vesh me Serbi, po do të jetë transparent edhe para gazetarëve edhe para shtetarëve. Për deri sa bot një sfit për LDK me kam një mesazh fenimike po thotë cili nuk vjen kur e thirr kadria. Kush për elitës politike nuk shkon kur të tretë kadria? A, nuk e di. A, kjo pyetje, një milion shre. Këta u ma mirë si ju gazetarë nuk e di kërkosh. Jo, a, dim të zirë, da. Se edhe juve ku kupi o thirë, po shkani. Pa, se na i shumë që të kanë zhitë në përpjetë. Po, se cilë të shë, me shku dere atjena, dim që është puna dhe që është... Do, unë me shku, kretarë parlament. Zoti Shkola, cëla është këto akuzat që vinë nga opozita, si një të i kry argatin teknik të zotit Tasi? Opozita dhe shka duhet, thëtë. Por nuk e në kry argatin zotit Tasi, për të kry një detyrë të të ndu të kry në vendi. Që se, le dhe këja, dhe vetë vendusja, janë të gaqë, me thonë, po, na në qëfë se i fitojmë zedhët, nuk e vazhdojmë bisedimet, atëherë është diçka tjetër. Po, na du të me shku në zedhët, tani me vazhdu bisedimet. Edhe ato janë të gaqë, të vazhdu, këtë që du të përfundon. A përfundon këtë mandat, apo në mandatin tjetër, nuk e di kur përfundon, po, asë një parti politike nuk thotë që nuk jemi kundër negociata. Të gjitha jenë. Mullë dhe këja ka qenë edhe pjesë e negociata edhe me herë. Po vështë që është e prejme, si nuk do më bo pjesë e këti delegacioni se konsideranë që është vetëm një asistent teknik i presidentit të asin projektin ti për shëmbimin e teritorat. Po në mirët, që se shkëm në zhjede, a zhjede një qeverin, që po vika lëdë këja, pra po zotë i thoa që 2 vjetë a 3 sa pjesin president. Edhe aja dhe të shkën, që shka shku gjithë herë. Po jo, e me kanë që shku kishku tash, zotë i shuala, se e nuk po pranon në shku në dhe kërë. Asë dhe vendohë se asë të dhe kërë. Një kaus, du të me ngrit për zhjede, e përsa, ne, i kuptojmë opozitën, se kemi qenë edhe vetë opozitë, një shka du të kryen. Po mirë është që është një opozitë e fort, sepse e kërë i gjenë ekipi negociatorë, nuk e lenë të bënë gabimet të cëtë i ka bo aja qeveri e kalume, bëshin edhe gabime, jarë zakonisht të mëja ekipi që ka qenë para këtida ekipit. Zotë Shuala, gati kemi nërë dire të minutat e fundit, shkaj ora 12, shkaj shumë shpet, dhe 3 minuta kemi dire në fund. Për nalëm të zhita problemet cilat balafasot qeveria, e kemi greven, e kemi raportit me Serbin, e kemi krekto probleme taksën, e cila nuk po përkohen barsia ndërkomtara, a kemi mujtë si qeverimi su kretit mandatë. Unë besoj që kemi ofertat e PDK-s një pas njësh me ndaj LDK-s, edhe të tjerë për më urxhumi hek prej partnerëve të koalicionit. Unë nuk e di ofertat e PDK-s ndaj LDK-s, por e di një që
këtë qeveri sa të zgjatë nuk e di, por është e gatshme të ballafaqohet me këto sfida të sati e presit. Edhe me grevën, mu me taksën nuk kemë shumë ballafaqim, se taksa është. Edhe me negociatat, jashtëzakonisht kemë ballafaqim, edhe me të tjera sfidat. Kush dën, tash edhe nisa me dash me 6 deputet, mu në të arzën qeverin. Edhe për të kjoja, me atë numër deputetve sa i ka 20, mund të arzën, kur dën, nesër mund të arzën. Se edhe ashtu e numër në mërunë e me ka një me ka dipa. Po, e dimë si veri frazile, për fillimit. Po, sa i përket kriminisit, edhe zavendës kriminisit, kryetarit tonë, edhe disa ministra, unë e di që këtë qeveri ka me hecë, që hi. Po, shefi më nësë Stambolli, po disponimi për të kësën përvrejtë, që është me hecë dherin fund. Jo, besoj që e po. A ju keni bo ofertë, përderi sa PDK api bën ofertë, a keni tentu dhe jemi lujtë lojnë e njerë, ja, bo ofertë dhe kësë dhe vendosë. Ja, ja, ne jemi mundohë me qenë partnerë serios, sa hecë më bashkë. A më nëshme si partnerë serios, i besëni shumë PDK-së për ndohët, shtë vishë për kështë i vjen i natë, se cilë të një thanë. Ne kriministi nuk është i PDK-së, po është i aliancës. Po është, ne, se përën, PDK-ja ju ka bo, kriministrë, PDK-ja ju ka bo në gjithë këtosë. PDK ju ka marrë koalicioni. Ne, sa do që të hesë një ditë, ne mundohë me qenë partnerë serios me ata të tim. Nuk do të thëmë që në tashunë në jemi partnerë serios, ose mi shti durë në zjarëm, ose më martu me ta, se kemë nërmendat atë qështje. Po, sa të jemi në këtë qeveri, ne mundohëm si njësë me qenë partnerë serios. Zoti Shuala, po thojnë si keni bërë një koalicion të shëftë, ju, AK-ja e dhe PSD-ja, një koalicion të shëftë parazëvorë. Ashtë e vërtet kjo? Nuk është. Tashmo, nuk është sekret kjo situata, situatat e cilu me më rana Sibirisë. Mundën me qenë koalicione, po pëse s'ka nevojtë më shefta, ato ko bëhen. Po, a kini bëhë këtë në koalicion tjilë? Jo, nuk kemi koalicion më shef. Me bisedojmë, zbashko, edhe ata PSD, edhe na PSD, një program të majtë, pëse më zdilat atë të nisma? Po, vështë, a këja e djatë përbën këtë nasë në pivetë, a kini marveshë, se kështu po flitët? Nuk e dështë të kishë me të hatri për DKS, këtë është shumë në ofertë në kërë e ka bëllë DKS, kërë e ka marveshë, që i një taku dhe këni bëllë në marveshë. Jo dhe PSD-ja dhe AK-ja për një koalicion. Në dështë këni bëllë zohë për DKS. Të i tanë, po vjerë mjë si kështë shumë informata, po kipi bë gjitha subjekte politike. Po jo, po kështu po flitët. Edhe pse kemi jetë me një program, këtë gjithë shumë... Po, kështu po flitët. Inshallah që ka flitët edhe, që atë flitët edhe ndohë, po... Marveshe nuk kemi. Nuk e mohoj një pjesë e... Edhe marveshe, pëse mos... Këtë tri subjekteve, t'ju zëtë, pëse dësë... Pëse mos me qenë, po nuk marveshe s'ka. Marveshe s'ka? Ja. Po da kërdim ka? Po tashti në lidin ka pak me këtë grupin negociator, pëse erë pëse dëja e mbështetje dhe mund me shku dhe bashkë, po nuk ka marveshe për zgjede edhe marveshe. Partner të koalicion, me të të më parë shumë. Herët është, dy vite, kemi në mandat. I shuala, që jemi majatë Stambol, zoti shuala, i shuala i shkënë në dy vite, nuk jemi vetëm edhe dy janë. Falimderit shumë, zoti shuala, ishte këna si mi pas emision. Patriota, kështë dekret se përgjede emisionin për sonë, ti urej në atë mirë, zëmë një landrë, atë mirë anashimi prafë nesër. Dere nesër, zëmë mirë.